Mendoj se kjo nis shumë e rëndësishme dhe atë për dy arsye. E para është vetë përmbajtja e këti neni, e cila tenton të korrigjoj një padrejtësi që është bërë deri me tani qytetarve, një drejt e cila atyre u është garantuar edhe me konventa ndërkomtare. Por ajo që ka e bën më të rëndësishme këtë nisë, është vetë fakti se qytetarët janë organizuar vetë që përmes fushatës drejtësia dhe qytetarët të kërkojnë realizimin e të drejtave të tyre. Për mua, ky propozim është një tregusi mirë se qytetarët po fillojnë të vetëdijsohen dhe të përdorin të gjitha mjetet demokratike, qoftë jashtë këtij kuvendi, por edhe në kuvend, për të kërkuar e realizimin e drejtave tyre e që shumë shpesh janë shkelur nga ky shtet. Kjo nisë më besojun se duhet të jetë një inkurajimi mirë edhe për grupe tjera të qytetarve që për të qenë me aktiv dhe të sfidojnë qeverin kur ajo haptazi qof me veprimet e saj, apo edhe mos veprimet shkel të drejtat e qytetarve të cilët e ka për detyrë të ju shërbej. Prandaj, unë ftoj të gjithë kolegët e mi që ta miratojmë këtë nisë dhe organizata tjera të shoqërisë civile të vazhdojnë të sjellin propozimet e tila. Faleminderit.